Vatra e zjarrit në malet e katundit të vjetër në Rubik mund të cilësohet për momentin ndër vatrat më të mëdha dhe më të përhapura në zonën veriore dhe veri lindore të vendit. Prej dy ditësh sipërfaqe të konsiderueshme me bimësi të ndryshme po digjet, ndërsa puna e zjarrfikësve dhe efektive të tjerë nga toka, si dhe ajo e helikopterit nga ajri, duket se nuk po japin rezultate. Tereni është mjaft i vështirë dhe hyrja në pyllin e dendur nëpërmjet tokës është thuajse e pamundur, ndërsa uji që hedh helikopteri nuk po lokalizon dot vatrën, pasi era e përhap me shpejtësi. Banorët të zonës shprehen se një pjesë e tyre janë evakuar nga policia, ndërsa tymi një natë më parë i ka bllokuar brenda në banesa. Ata shprehen se një zjarr të tillë nuk e kanë parë ndonjëherë, duke kërkuar kapjen e atyre që ndezin zjarre. Mrahun mi bllokuar krejt mrahun. Dish kam vënë krejt dritaret. Sot kemi qenë pastër. Shtash vogën se mjesi ka qenë plot. Një apel se ki zjarr mi veti s'ka ardhur. Kam apel për i shtetit si dhe dorit i ndaloj ato keq bën si dorti. Se ki zjarr nuk e mbaj më në 75 vjeç jam. Mu djeg pyllin kit fe. Ndërko zona njëhet si një atraksion turistik natyror dhe zjarri po dëmton bukuritë natyrore të këtij vendi. Unë nuk jam banor zonës, kam njerëzit e mi këtu afër, kena për pushime kësë radhe, mas shumë përpjekësh si gjithë se migrantë të tjerë, po këtë që pa më kësë radhe, ashtë me tikë të runi, një katastrofë, a kuptonë që është një vend të që e ka beku zoti, lusim zotin të shqiprap, e atje kena shpresen, ishala me rënmasat sa më të shpejta për të fikë si zjarë kështë, si që shikoni vetë, pa mja, ashtë no comment. Në zonën veriore të vendit, vatra aktive mbetet ende ajo në majën e Runës mbi tunelin e Kalimashit në Kukës, në fshatin Vele të Lezhës, si dhe në thirr, qafkumbull dhe Munell.